Pas pastrimit të listës nga ata që u rënditën në kratës Ali Berishës, në kuvendin e thirrur prej Lulzim Bashës, u tha se kishin mbetur 5715 delegat. Për të ndryshuar statutin, Jemin Gjana tha se prezent në Pallatin e Sportit ishte shumica dërmuese. 4254 delegat. Lulzim Basha tashmë i ndarë përfundimisht nga Berisha, në një fjalim 60 minutësh bëri të ditur pikat përmes të cilave do të ecin demokratët, e çështja kombëtare ishte një ndër to. Ne bëjmë thirrje të gjitha forcave politike të Kosovës që të përforcojnë pa humbur kohë partneritetin me Perëndimin, për garantimin e të drejtave të shqiptarëve në Preshev, Medveç dhe Bujanovc, dhe ndalimin e spastrimit teknik që etnik që po kryhet atje mbështet përpjekjet e vazhdueshme të shqiptarëve dhe përfaqësuesve të tyre në Maqedoninë e Veriut. Ne mbështesim përpjekjet e shqiptarëve në Malë të Zi. Çështja Çame konsiderohet e harruar nga shumica e partive në Shqipëri, por Basha premton ngritjen e kësaj çështje që shpesh tensionon marrëdhëniet me Greqinë. Që përpjekjet për të drejtat pronësore të popullsisë Çame meritojnë të kenë mbështetjen e shtetit shqiptar në organizmat ndërkombëtar. Thjeshtimi i sistemit tatimor ishte një tjetër angazhim. Taksat ulta, shtetin e vogël të pakushtueshëm për taksa paguesit. Sa i përket të debateve të brendshme, Basha theksoi se është Berisha ai që do të mbajë në ndërgjegje humbjen në zgjedhjet parlamentare. Sipas tij, ish-kryetari veproi për të mbrojtur veten. Për interesat e ti të ngushta i ka privuar demokratët nga fitoria zgjedhjeve vendore dhe vazhdon të mbaj peng me gjakëtotësi. Betej, Basha deklaroi edhe ndajje Edi Ramës për të cilin tha se po shënon vetëm skandale dhe afera. Nuk ka ditë, nuk ka javë që mos të vinë lajme nga spaku për zyrtar, ministra apo ish ministra. Në fjalën rreth një orë, Basha tha se në statutin e ri i jepen më shumë kompetenca antarve, ndërsa edhe një herë kërkojnë ndjesë për gabimet. Në punën time kam bërë gabimet e mia. Ama në asnjë rast nuk kam vendosur interesat personale mbi interesat e demokratëve. Në kuvend u vure mungesa e deputetëve të rënditur në krah të Gazmend Bardhit, por po ashtu edhe Enkelejda Libeaj nuk u bë pjesë. Vetëm bëni kokën lart.